Përshëndetje nxënës të dashur. Sot, me mua mësuesën Valbon Nika, do të mbajmë një orë mësimore nga lënda e matematikës për klasën e parë. Njësia mësimore titullohet Zbritja e numrave. Kjo njësi mësimore gjendet në librin Matematika 1A, faqe 42. Të analizojmë situatën. Po shohim këtu një bashkësi. Kjo bashkësi i ka 4 mollë. Si kur unë të marrë një mollë, atëhere fitojmë një bashkësi me vetëm 3 mollë. Bashkësin që fituam ka elemente më pak se sa bashkësia e parë dhe shkruajmë 3 më e vogël se 4. Veprimi për mes të cilit fitojmë një bashkësi që ka elemente më pak se sa bashkësia fillestare, e quajmë zbritje. Për të kryer veprimin e zbritjes, na nevojitet shenja minus. Në rastin ton, shkruajmë 4 minus 1 është e barabart me 3. Sepse, nga bashkësia fillestare me 4 mol, ne e morëm 1 dhe fituam bashkësin e dytë që ka 3 mol, pra 1 më pak se sa bashkësia fillestare. Zbritja është veprim për mes të cilës ne fitojmë një bashkësi të re me më pak se sa bashkësia fillestare. Buna ka ditëlindjen. Ajo po feston 4 vjetorin e lindjes. Prindërit jap blen një tort. Buna nuk deshi të frye qirinjit për një herë të katërtit, por deshi që të frye një nga një. Nga 4 qirinje, ka fikur 1. 4 minus 1 i kanë mbetur 3 qirinje. Nga 3 qirinjet, vendosit ta fikë edhe 1. Dhe shkruajmë 3 minus 1, 2. Sepse i mbetën 2 qirinj pa u fikur. Vazhdoj këtë proces. Nga 2 qirinje, fiku edhe 1. Dhe ne shkruajmë 2 minus 1 është e barabart me 1. Dhe në fund fiku dhe qiriju në fundit. 1 minus 1 është e barabart me 0. Pra buna fiku të gjithë qirinjet 1 e nga 1. Vazhdojmë përsëri në librin tuaj tek detyra e dytë. Zbresim duke eliminuar. Nga 4 dardhë këtu sa i kemi hjekur 1. Dhe barazimi shkruhet. 4 minus 1 e barabart me 3, sepse na kanë mbetur 3 dardhë. Vazhdojmë tek detyra e dytë. Nga 3 mollë sa kemi pasur në fillim, kemi larguar 2 dhe na ka mbetur 1 mollë. Tek detyra tjetër kemi. Nga 4 ananas kemi hjekur 4. Dhe sa na ka mbetur? As 1. Kemi këtu 4 delfin. Nga 4 delfin, duhet t'i largojmë 2. 1, 2. Dhe sona kanë mbetur? 4 minus 2 është e barabart me 2. Kemi këtu 3 drenusha. Nga këtu 3-ja, 1 duhet t'a largojmë. 3 minus 1 është e barabart me 2. Na kanë mbetur 2 drenusha.
Në fund, kemi 4 zoq. Nga këta 4 zoq, 3 duhet i largojmë. 1, 2, 3. Sa na mbetën? Na ka mbetur vetëm 1 zog. 4 minus 3 është e barabart me 1. Besoja keni kuptuar edhe ju tani veprimin e zbritjes. Vazhdojmë me disa detyra të tjera. 4 fëmijë, Lumi, Tita, Era dhe Drini, kishin nga 4 balon. Mirë po, për të argëtuar, kanë vendosur që të shfryen disa. Lumi nga 4 balon që kishte, vendosi që 1 të shfryente. I mbetën 3. 4 minus 1, 3. Dita kishte 3 balon dhe vendosi të shfryente 2. Asoj i mbeti vetëm 1 balon. 3 minus 2 e barabart me 1. Era kishte 4 balon dhe ajo i shfryu 2. 4 minus 2 është e barabart me 2. Pra erës i mbetën 2 balon. Drini kishte 4 balon dhe ajë i shfryu që të katërtat. Drinit pra nuk i mbeti as një balon dhe themi 4 minus 4 është e barabart me 0. Punojmë tani në boshti numerik. Po e shihni këtu boshti numerik? I kemi të vendosur numrat nga 0 deri te 4. Shigjeta këtu lart na tregon që ka filluar te numri 4 dhe ka shkuar prapa 1. Këtë në mënyrë matematike shënojmë me minus 1. 4, sepse te 4 ka filluar. Minus 1, sepse ka shkuar 1 hap mbrapa. Rezultati është 3. 4 minus 1 e barabart me 3. Këtë mund të shihni edhe për mes drejtkëndshave që i kemi këtu. Nga 4 drejtkëndsha e ka eliminuar 1 dhe kanë mbetur 3. Pra, 4 minus 1 e barabart me 3. Në situatën tjetër, përsëri ka filluar në numrin 4. Dhe shënojmë 4 minus. Ka shkuar 3 hapa mbrapa. Dhe shënojmë minus 3. 4 minus 3 e barabart me 1. Këtë mund të shihni edhe për mes drejtkëndëshave. Nga 4 drejtkëndësh sa janë, ka larguar 3 dhe ka mbetur vetëm 1. 4 minus 3 e barabart me 1. Tani është radha juaj. Kemi 4 lapsa. Në qoftë se ju e merrni 1, atëherë fitoni ju një bashkësi që ka elemente më pak, pra me 3 lapsa, dhe këtë përmes barazimit matematik e shkruajmë. 4 minus 1 e barabart me 3. Kemi 3 fletore. Në qoftë se ju i merrni 2, atëherë ju mbetet vetëm 1 fletore mbi tavolinë. Dhe këtë e shkruajmë 3 minus 2 e barabart me 1. Barazimet e radhës mundoheni që ju vetë të gjeni rezultatet e tyre. Besoj që kjo nuk ishte as pak e vështirë për ju dhe ju e keni përvetësuar të tërën.
Miru pofshim për sëri në orët e tjera.